7 prokuror kanë aplikuar për të qenë pjesë e prokurorisë speciale antikorrupsion duke e çuar në 23 numrin e kandidatëve. KLP-ja ka bërë të ditur se mes kandidatëve që kanë aplikuar është edhe drejtuese e krimeve të rënda Donika Prela, e cila pak ditë më parë kaloi vettingun. Një tjetër kandidaturë është Elizabeta Imeraj, aktualisht drejtuese e prokurorisë së Tiranës. Më herët të mërkurën në KLP regjistroi aplikimin e tij edhe Altin Dumani, prokuror në prokurorinë e Apelit Tiranë. Ai ka qenë drejtuesi task forces antikorrupsion në prokurorinë e Tiranës në momentet e para të krimit të kësaj strukture. Ndërkohë, një tjetër kandidaturë për në SPAK është Enkeleda Osmani Xhengo, prokurore në prokurorinë e gjykatës së shkallës së parë Durrës. Këshilli i lartë i prokurorisë konfirmoi edhe kandidimin e prokurores së Tiranës Elida Celami, prokurores Enkeleda Millonaj nga Elbasani dhe prokurorit Maksim Sota nga Vlora. Për shkak të numrit vogël të aplikimeve, KLP-ja vendosi javën e kaluar shtyrjen e afatit deri në datën 21 shkurt. Për të dhënë kohë prokurorëve që të paraqesin interesin e tyre për të qenë pjesë e SPAK. Kjo strukturë do të ketë në përbërjen e saj 15 prokurorë dhe do të ketë si objekt luftën ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit të zyrtarëve të nivelit të lartë.